Tre persona kanë rënë në pranga nga blu të fjerit për e dite në sështunës, pas i përshtatur ambientin e një lokali, për e të lëndve narkotike për dhe tullu mbatseve mazot, gëzime Romeo Dzeba, Babe Bir dhe Elios Lame përfunduan në qeli, teksa një 15 vjeqar ka përfunduar në spital në gjithet të rëndë shëndesore, pas konsumimit të lëndës a azotit në tullu mbatse, si pas e time dhe policie mbajti në në vëzhgim për i disa kohësh ambientin dhe tre të arestuarit të cilët për disa kohësh istin tullu mbatse mazot ma kundrejt vlerës 350 lek, kërësisht adoleshentëve. Blutë e fjerit me dje se në kuadrë të operacionit të koduar tempulli. Ata kanë sekuestruar një bombël me 50 litra azot, sasi silën dhe kanabis dhe 250 lumbat të lumbatet të cilat po përgatiteshin për t'im bushur me azot. Tek sa gjatë kontroleve, tre të arestuar kapën duke konsumuar lën narkotie kanabis ativa në prezencët e të klientëve të tjerë në dhomat të përshtatuar për këtë qëllim në katin e parë të lokalit, për hapja e lëndës a azotit me të nëmbacë, është këtyre në një fenomen shqytësues, te kësa më herët policia ka arrestuar të rinë të cilët e reklamonin shqytin e kësa lënde, shumë të dëmshme edhe në rritës sociale. Ministri Brënçën Taulan Bala më herët ka deklaruar se do të meren masat të ashpra për përshyëtarët të cilët i trektojnë apo i shresin këto lëndë